Hai provo. Spu bon bre. O valoj zdi bara me ndres. Ça mi bo? Sa ho zdi me ndres, zdi me ndres. Çele pak. Se is me projekti. Çish me a jam tu kryshkoll për elektricista për mjeko vlo. Blen bre, le bre, fjol be blen, regula ma zilen be blen. Valoj ka me myt rryma bajram, po t'kallzoj. Ka, qfar deregjo mor o blen. Për shka ku m'luftu o blenone, për shka ku m'luftu, mos me pos pori me blen i zile, a? Tash kur po flasim me ty, po m'kujtuhet 99-ta. Komandant i shtrit, tu dek, ja moj shakryt. Tha bajram, në ty pe lo Kosovën, i thash komandant bre, pa ja, ti pesodit je komandant. Tash merë me men, ngishta na një, as tre dëshmur gjallë si na mitë. Alla hile ku bëgjen së të fore. Li por zotin bajram, ke shpia e dina që në podrëm në katon, në shpek e najtë. Ej, bo, mësë hap gojnë, apo nini. Mësë hap gojnë, mësë fërë pali dhe kur fërë i për lukë. Apo, apë ndrejsh vetë. Dhe, ej, më mërë mësë i fshi qyrat me mantil tam, për praktikën vy, në të. Që, po në që një avdet i fshi me këta. As pun, as pare, as kur gjo sen, heq. As seks. Asi edhe ma heq. Një malume, ti mdo këtë s'ke pas frajer mua, prej ati kirurgut. Që e ke pas shu pa të amrime? Një shekush po fol. Ti për herë të fundit, kër e konë me një femë, nuk konë dy ditë para shpalljes pavarësis? Shure po, vjetë. Po, mire, ki. Koja nonë ka njerë po thëmë, me siguri edhe Bajrami ka jetën seks, po mënaj romantike, ma të bëjshme se... Bajrami sigurët. Tonk gjerët. Ej. Hajde, se vedin mjekiqi. Bile, me këshyrë hale dhe dini është ma produktiv se ti në atë aspekt. Ja, mos ja, koja nonë, ta shishala s'ku mra qa që poshtë. Qa, shef, qa ka ra ma poshtë dhe ullë, qka është të? Me pesh, kur që? Qka ki ras kryin telefanti? Kusha me shef do shpallje kështu i këshyr. Ishin do shpija, shqitje, mblerje, do banesa, do vila, do vikendica. A pe instrumente vis një atë dy gitare të qakërdu me ishin s'pash. Një malume, ti e ki pas mdo këtë një vikendic, në Batlava, në Brogova, në Brzovica, që ka bo me to? Qa ty është, qa ështu? Pej që më vdegjë pa, ba kërkosh më kërë së kona aty. Me siguri u bollë lande i tash. A një pësë spëshat, pra? Ja, sa se e të qysh. Po, o jume, po, adi po paret mija më nëshmi të zirë, që këtu në shpallë dhe po silë rratë 120, 130.000. Po, a? Së po di bre, di qysh për një me, kërkosh së konë, po nështë ta mirë mu që unë ajdet me shku me fshia, me ndreqë në i sena, ty këtu që a kohë e me këqyrë, me shqit, ha? 130.000. Qu? Ku? Qu? Hajde, po shkojmë. Në vikendic, që ka me najtë këtu bajat lëk.
Qysh për shkojmë pona as qelësat nuk i kam. Po hajde dhe shkojmë i morim qelësat edhe jecim. Qu? Thua? Qa edhe unë jam gati? Kërkur s'ke ka dëmar, hajt. Pa edhe me mluc kish ardhë bë. Bajram, Zilja o prish nuk po ban. Zilja e prish nuk po ban, se s'pe dihoni që a prish Zilja. Këtu shkat prishet, Bajrami duhet me ndreq. Jo be me ndreq me ble, Bajram e ki i fundin e zi për dit zeza, e ki del ble e një Zilja. S'ko kur gjopi ati fundit, fundi është hargjit kret, apo mërvesh? Ajt se ki pare ti mës, uanka. O, kum pos pare, po nuk kam pare. Për pare, ka pos gruja e më Rahmet Likja, ka pos fundin e vetë. Për një me, a? 50 mjerë i ka pas. 50.000 euro? Ku jenë ato pare, Bajram? Ku me ditë ku i kalon, që dhe që i ka dek, mas një ure i kum hi komplet shpis. Mm-hmm. S'kum lon dhem pak shyr. Mëre kum prish me parket, e do lopi, në një mure kum pas ty, për jashtë ka pas shansë me gjithë. Si gjithë e qa? Vizë zëti e din ku i kalon parët. Zoti edhe ajo e din, Bajram. Aja e ka dit, gjeveri. Po thom, zoti edhe ajo e din. Po mirë dhe tash gruja ka dek, tash mo nuk e din kërkosh, apo merë vesh? Oh, po është një farë vjolësa, be Bajram, e ka ku shërin kjo lumja, dhe që punon të besime? Që ko lidhe vjolësa në këtë muha beta është gjevë? Po ka se kom një që ajo dhe të folë kështu me shpirë të adhe në koftë larkë, i thyrë. Qysh, me dek të folë aja? E ka pastir shpirtin e burit njënës. O? U ardh, aj, fije për pej, ka kazu që shë ka tratu me motër. Ku qëfar bosi pas ka qenë? Jo, preu jënë dek të dytë Bajram për qëfar bosi. A, e pas ka një mu, vjollëca, e pas ka pështu. Nejse, te e dëmë Bajram, për vete e ki. 50.000 euro nuk jënë pak. O, nuk mundet mi gjithë se s'ku mlon ven pak qyrë edhe s'ku mujt mi gjithë. Me provu nuk është keqë. Gjevri, a po thu që mujt mi gjithë aja? Kërka e ndryshë qëllë si? Shumë vani mira. Hej, mora, kjo s'ko ka heqe dëmtune që shtojshë ti? Ej, s'pë di, bre, që sa vjeci më konë këto. Po. Ej, lume kësaj mund është mja mërë do paret mira, a? Yes, s'pesoj që kësha mujt me shqit, diqysh e kësha pas pështir. Kam shumë kujtime këto. Qështë ka ka? Paska ven? Paska, më s'ka dolla pati. Pëpim ka një, a? Aj, ja, unë e ven sasesh. Hajde, dhe tash. Dalë pi vetës. Pa. Për një gotë zbot, nomi? Një gotë, qaq mu më vynë, një gotë e marë malin, e dim në kipo. Malin, në gëmë. A dim ti qka ka thonë Bajrami më spore? Bajrami ka thonë, kur pin, ha, nëse pin me mas. Mm-hmm. Kur pin me mas, pin sot dush. E po mirë. Për një me, a? Mhm. Hajde. Ta haj, djali, ta haj. Hajde, gëzuar. Veç një gotë. Ane. Mirë dita. A e ki shefin këtu? Vidita, po, kënejo. Falë, a jete... Resul Sinani. Resul Sinani? Shtu si ftyrë e njofshme, po s'po më kujtosh fort një. Normal që si ftyrë se ti esha të unindroj. Resul i Liberos. A, Resul i Liberos! E ku keni knu ju për artë fundit? Qysh ka menon ku keni knu? Po t'ja, tha jam i grupit Libero, thash me pa, jo kum po live, a jo kum nina, ikona. Po qëfar grupi, mare djallë? Libero është emision televiziv.
Libero nuk është grup muzikor, emision televiziv. A, bu, qysh më do këmu se t'kom pa të knu, dykon? Hej, dundullaq, lej këto lojna se unë nuk kam ko qysh pas këti me ingu këto palavra. Ku është shefi? Shefi o këtu, so këtu, përmenaj, qysh më i me t'nimu se? Ngon, jam marrë veshën me to për më bo një shpic për emisionin 60 minuta. Sonte të më duhet. Sonte të shkon transmitimi e nuk e kam gati muzikën e hyrjes. Po, mëre ta krym, kur vjen shefi, nëse vjen. Ngon, lej këto lojna, thire shefin, thuje paguj dy herë ma shumë se që jemi marrë veshë. Sa të doje paguj vetë që ma krynë sonte? Po, mëre u kry, nëse vjen, a nëse zvjen. Ngoje mëre këto nëse vjen, nëse zvjen. Qeko e ki numërin tem, se të vjen letë më thyrë. Që zvjen, e gjen një studio tjetër. Ika une, dhe gjohemi. Edhe mos ha shumë. Qa pe vyrë mërë këti 60 minuta, muzikë për shpicë. Mesu ma për vetë e kokë. Vera me kipu parët. Jo, tash kur djela me t'ika, magazin ku jam parët, do t'japë. Që pa të mënyra me t'ligja? Miliat. A, Miliat? Miliat. Miliat? Kur s'pas nani? Vjot, hajt njësja ma shpet, por zot, nëse s'pukon kohë me t'prit. Po, ka dalë, Bajram, se kje pun nuk shkojnë veç kele shko. Do t'mu konë shumë i koncentrume dhe shumë serios këtë pun. Ndash me kry pun. Unë jam shumë serios, kur është puna pare, unë jam shumë serios. Thuj Rahmet Likës, gazo ku jam porët edhe të këthjet e petë. Hajde, ama durën. Qërë më bëra, mu pas ma shumë njerëz, shpirë t'i kisho shumë aletë, si kuro prezenca njerëzve këto. Pos... Qa kena me bo, qa të sa kena qëllu? Rri serios, bëra. Shpirët, nëse je në mesin e shpirtrave, hape derën, hajde në mesin tonë. Shpirët, nëse je në mesin e shpirtrave, qëllë i sytë bëra, hape derën, hajde në mesin tonë. Shpirët, jem në një shenjë nëse je në mesin tonë. Milihat! Shpirt, nëse je në mesin ton, hape derën, jep na një shej. Shpirt, nëse je në mesin ton. Milihat, ku i ke lënë porët, Milihat? Shpirt, jep na një shej, tregon na që je këtu. Milihat! Shpirt, nëse je në mesin ton, qele derën. Milihat! Bajram! Milihat! Bajram! Milihat, dashnia jeme! Bajram! Ti e din që kur s'kum të ratu, Milihat? Bajram! Haaat! Ti budal! Ti ju dash me t'pyt krejt, ha? Krejt! O, nalu! Nalu si... Vek dora po shkon, sër pahit, vek shkon! Nalu, nalu! Që që ke bo grus? Që që ke bo grus? E ta është në këtë razë, barome ti ke dollë punë. Pra syje se unë do t'mino frimë artificiale. Bala! Sërpik e grunë, këfilër. U kërta sërpik e një kryz me këtë sahan. Vjollës, që vjollës, vjollës, hajdes që se mretëm. Mretëm, vjollës, mretëm. Bajram, ku jena? Qështu është ku ti kish vlasnin kretena? Bajram, dreqma. Shumë i mirë. Për një me shumë i mirë, koka që kjo venda si kështë dole. Ekstrem. Zdi, diqysh. Edhe në... Do këtë bota, diqysh, shumë ma... Ma, ma... Kur? Sa si kur të jetë. Po do këtë bota, diqysh, ma... Ma romantike. Ma romantike. Zjarë. Atmosfera. Po. Veni. Vena. Veni. Oh,
Jo. Më falë. Jo. Gabim është. Po, shumë gabim është. Gabim, fis. Shumë gabim është. Nuk jam unë, është bëna ime. Po, unë diçka nuk... Se di çka të thonë. Daj, djopi, daj. E ma mirë. Ika unë rëmës. Ku bre i këti? A ku mund si me mbyllë çadirën hajde këtu? Kom pun Bajram. Unë po të thom hajde ullu këtu. S'po kuptej. Pse? Ullu qëte se pëta jep një hunve. Ullu qëte? Vjo të sa tha është ma mirë me posë sa ma shumë shpirtën të avullin gjosa të matë mdoj e morë mirë i hati. O që ashtu vjo të? Zoti Bajram, unë në halon në shok jam. Halon vjeti së mëj me ardhë. Së mëj më koncentru kështu. Hajde poshë, zoti, nisë jam a shpesi që ta skoqore parë. Hajde nisë, hajde, hajde. A më dorën? Jepe dorën blenë. O shpirt, hape dire dhe mbothnave. Hajde, tregoje prezencën të anë këto. O shpirt, hape dire në botnave, tregoj që je këto. O shpirt, a je ti, tregoje prezencën të anë këto. Shpirt, a je ti, Meliat, a je ti. Shpirt, Meliat. Foli me zomat në asa jasnin mirë. Meliat, a je ti. Dini, dini jam. Ej, mos e ka thjeshtëm se dhe në fazë linja kun posë do pare bësh për 2002-tës? Mos ka orë mu mi lypë? Pret, ka dalë. Dhe ndi. Ka. O, drunat juve ja vlujsha. Su më leni rahat me gru teme mërë me folë. Më falë po ke urgent, shumë urgent ke. Në atë në qovë. Resulli, Resul Sinani, ke në studio po lypë mja bu një muzikë për shpitë. 60 minuta. Kështë që pas ka rokë se në të fiktë. Se i rejat në e farë shpirti dekle ta qënë këta. E, besimi ka. Po që atë jo probleme ka shku në Boga, në Brezovica, Batlova, në Hungaria, me Lumen. S'pe ban telefone, po mundona mi thirë, po... S'pe ban telefone, ja ta thirë jone? Besim me mnohë shpirtave, botrave, të vdekora. Ku ku bre me ko kom pun, bre? Po bajra më zban be ajgare, që ata irda me ta lypë kërën. Qysh, renon tempe dëna? Po dhe, po për puni, jo për qef. Po mirë dhe, dhe në renon për punë e kam. 100 euro. A në besimi të pagu. Ty më rast leski? Po, unë menova njani për juve me vëzit. Po, mërë, me shoferi ki 200 euro. U kry. Blen, kështë thire në fash shpirti, thire ja... Ma, mësme. Leta qënë të milioti, ati leta vetë ku jenë paret. Ma, be. Hajde, shkojnë. Hajde. Shpirtrat që ju kërkoni, për momentin nuk janë në dispozicion. Ju lutem provoni më vonë. E gjejme u venin se unë orientimin e kom si kur... Magari. Po, si magari, kam se këtë luftën në Kosovën e kom hesë në kom kret. A të i ka qysh? Trashalo që mos fol shumë, u më rëvesh. Ani, hajtë quhen të i pare se unë s'maj. Ndë qamë, unë zekonisht i pare visi në luftë i më kom edhe në luftë dalë. Me kon luftë ashtë shpache, orë në aprivë. Ani, mama dur, është. Hej, a thua ka vena ma? E këshim pje dhe një, a? Sti, nashta ka.
baba i mojke që atë janë dhonë fjetjes. Në është ako, Alo? Shko qërë. Edhe në në dzejnë është ta pak. Okej, okay, përshkoj po këshyre. Me ec, a? Po qëfar budolo është? Aj der me ec, se ti shakonu në ventina, deri tasha. Veç për marrë një gjemë fersë u mërdhiva, qështë të tullak? Tullak? O, e kondicja e është gjak bëty që mund ka në kokë. Ka mënon me bo me vekëndic. Luma? Qka ki, kam duk është diqka që si e në ta. Qka bo? Vash që zgucaj me pishëm. Se, qka u bo? Qka ndodhe? Së mu i me t'kallëzhu se kesh. Keshe? Jo, qa ka me kesh, hajde kallëzhu fol qa ka ndodhe. Shkova në altë. Po? Morë qeban. Edhe... E qela të erën. E shkurëm dullë. Edhe po në e fantazma qka, qka u bo? Jo, ma keq. Shkur dullë. Bajrami. Edhe dili. E mo ishin... Qebën dullë. Ma dhanë qebën. Falem derit. Tash që kime kesh! Bajrami ta dha qepën, a? O, zot! Ej, për një ma, me na pas kanë di kem shumë që dëtë shumë të te njeri. Për një ma, kur njëtë pas në po. Tash, s'kudzaj me piju në shatash. Hajde dhe qëtë sol, tash, hej, hej. Okej. A diqka? Qu po shkojnë a bashkë? Qu shkojnë a bashkë dhe këshyrim? Hajde. Po, hajde. A më përthua? Hajde. Hajde, ta hajde. Kur gjo lume? Pshe? Që ty? Në dhoma? Prit, nëse qëllë se pëtut në. Jo, pa ka të asë që kur që. Më falj se. Që ja, pëshe, kërkush nuk është. Ka dalë, që të sa? Kërkush, kërkaj, sa? Kërkush nuk është. Jo, sa është veç... Veç ti nuk e din që shumë realu do këshin. Të dytë edhe une kur ma dha qebën plus. Qëtëso. Po halas po mu i marrë në veti. Shqipre, ka dal, qëtëso. A ta bini këtu i? Bjerë ma. Ok. Hajde. No. Se kërkosh nuk është! Se unë pepe qelje veç pak! Se që dritare të marra herë se nuk përmoj halo atë përmoj shpryu. Pese! Oh,
Quni, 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 koka, qupi, gjumi, quni, hajde, lovi, ta ka bo kafen, hajde orna. Që kafen i ki pej Bajramit. Aje ti Bajram? Po bre, lojem se. Pse, se ku ke qume të mira sa diçka? Jo bre, kur gjo po, diçka jëm gëzu shumë. Po, lojem, pse nuk rish aloti me lumen vikendicat, e? Ku menu që diçka loni, vshini, a? Jo, vre, lumi ajra pishmon, diçka tha, të beshesim heq vikendit, në tha se kom shumë kujtimi me babën e që sesana. Që me babën? Po, oj, baba ish knoq pikëzimit, ta kish pash ashtë ta. Qysh ish knoq pikëzimit, nëse se, që se ka shi dikendicina? Jo, more, po ta kish pon vikendit, lumja të sil të sulak, isha shtrisa. O, ta shje ta man bëtëq. Na dole, na dole bëtëq. Kartela e parë në Kosovë prepaid Mastercard. Apliko tash dhe pajisu me UPay Card. O, druna tja lusha. Shumë, dhe shpak jetën unë mërnu Me knu mu dashun unë Yje me valsu Kjo jetër shumë e shkurt O për me qume hale Ma mirë me knu me zo Ja me këtyna e vole Ta myti, gjyti, na krypi O një dika Dashnia është i lartë